Okej, people, jemi gati, shkoj me Meridian Rancaj. Edhe me Iliri është, e kemi edhe Ilirin. Okay, let's go people. Përshëndetje. Hello from United States of America. Përshëndetje grupi. Përshëndetje të gjithëve një herë. Fillimisht përshëndetje të gjithëve, Dasara veç pak. Dasara është çik me vonesë, nuk e di a do vi apo jo. Okej, futet Liami apo do jemi fillimisht na tre? Në 3 herë sa të vinë edhe ato se nuk e di. Përshëndesim gjithë shqiptarët kudo që janë në Amerikë, masi që Meridianin e kemi në Amerikë. E dytë punës përshëndesim Hepsin, e cila ka hap pikën më të re në Tiranë, në Emerald Center. Më pas përshëndesim Lazerway, e cila të vën me flokë edhe pse mus mi ka bo, po kismet shumë shpejt. Iliri Meridiani e kam provu këtë knatësi që e ofron Lazerway, dhe kemi Credo.al. Me qenë se arbri tashi, se ka provu këtë knajsi, ne do shkojmë të marrim një kredite Credo.al direkt për të bo mbjelljen e flokëve të Lazerway. Pushimin e marrim ke Hepsi me vete apo jo? Absolutisht e bojmë. Ju kisha lut njerëz, Meridiani tani do e bëj tek Credo.al, ne e bojmë pin, kredi, do me thonë fantastike, mrena 15 minutave me pare në gjep. Do marrni kredi për pushime, bëj çik pin Credon. Menjer, Credo.al, e kemi vagonin underline al, edhe pse Liami nuk është, ja. Për korrektësi, mos harroni, e kemi edhe vagon underline al, 2 minuta, 1 minutë, në fund. Vagon underline al është linja më e re për online, për veshje, e ka Liam Andiaro, shoku jon, kështu që shkoni bëni follow, edhe aty gjeni veshje fantastike me çmime të vëllitshme. Mua s'do më falenderosh çik që më dëgjoj Egli që u kthye prapë në Big Brother. Tani do e fillojmë nga debati i parë fare Laerti Rozi. Ishte shumë interesant për përfundu ke gjesti. 5 minutë që ne ful publicitetit, gjesti. Meridiani, Liami po do ftesën me ja dërgu, okej, Liam? Po, Liami dërgoja ftesën, dëgjoj. Si ju duk juve ky debati Laerti për mu doli kishte mundësi më të madhe për të tregu. Ja, njerëz ja ku jam dhon. Liam, ndale zonën, ti ke zhurmë. Ndale mikrofonin që se ke shumë zhurmë. Ke shumë zhurmë, tani kur do me fol e hap mikrofonin, po. Po. Tani. Meridian nisja. Jo, po flisja për Laerti kishte një mundësi shumë mirë për të tregu veten që është lojtar. Gjatë debatit që kishte me Rozanën, prap domethënë nuk arriti, për mua osa i ka frikë të lozi, ose është tipik nga ato lojtarë që do ta marrë mirë me gjithë për tes sa më shumë për të vajt drejt finales. Sepse e pyeti Rozana 2-3 herë, më thuj 2 gjëra zotri çka ke bërë në shtëpi. A do të dalësh mirë? Po, e kishe shumë kollajt me përgjigjen ti thoshte 2 gjëra, po, 1 që të bëj ty dalësh nga vetja, të shfazoj ty që tu rastësisht po lëre këto momente, dhe 2 të maj ty në shtëpi prap me informacionet që unë ty të kam dhënë nga jashtë. Mjaftojnë këto 2 gjëra dhe tregon që është lojtar vërtet inteligjent dhe e ka mendjen ke loja. Po gjatë gjithë kohës, dhe fakti që Rozana i bie shpesh duke përmend gjëra të jashtë, dhe i tha dhe lej lëvizjet e gjesti që bën ti më me sy. Pra, domethënë Rozana tashmë e ka hap shpatën, edhe nuk ka më miq aty, po i bie gjithëve. Është tipik nga ato lojtarë që do të vrasi këtë që dali parë, dhe shokun dhe shoqin këtë që tjetë, sepse normalisht do me shku për vetën finale, është mësë normale ajo. Unë mendoj për me përmirësu Meridianin këtë pikë, Rozana është mëse e kthjelltë dhe e din sakt që ajo finalin e ka të sigurt, por ajo çka po do me bësh, mi thy kraht, mi thy dekt, me lëndu Laertin, me lëndu Gjestin, me lëndu dhe me tregu me dalin pozicionin që ajo është lidere e shtëpisë. Domethënë ajo aspiron fitoren, këtë pikë të lojës aspiron vetëm fitoren. E bukra e gjithë saj ndodhi që i rikthi çmimi Gjestit 100.000 euro. Kjo është e bukra që jep një avantazh dhe jep një vullnet të madh që djali me vazhdu lojën tutje për me fitu. E dim tash, në këtë situatë që e pash u mundova me përcjell me detaje, Gjesti është pak i lënduar. Më është i lënduar prej putjes së Eglit.
Do me thonë, rikthimi i Eglit pak abden bre ndërgjegja që e themi ne, e thyn pak ndërgjegja, se nuk do mi pas raportet e këshia me Eglin. Ai u mundu gjithkohës me rujt këtë lidhje, me pas një harmoni mbrana kësaj, por që Egli i ka ide të qarta, është pak e frustrume, është pak e azhurnume tepër edhe po mundohet me do e mos me zbardh figurën e vet. Nuk ka nevojë Egli me shpërfaq veten në ndryshe. Na e kemi respektuar Eglin për karakterin, për sjelljen, për gjithçka, për intelektin që gëzon. Nuk është Egli e përlyme që themi ne, nuk është e zhytun që duhet me zbardh figurën e saj, me pas raporte të këqija me Gjestin. Unë këtu e shoh Eglin minus pik. Ilir. Nuk e di pse më është dukur mua sikur Laerti me Valbonën kanë bërë një marrëveshje për jashtë, domethënë që sa herë që njëri ose tjetri të jenë. Urdhra? Liami le të ndal zonën se po bezdis. Okay. Jo, po thoshja që nuk e di pse Laerti me Valbonën duket sikur kanë bërë një marrëveshje për jashtë që sa herë njëri ose tjetri të dalin në nominim, ata do fillojnë do zihen, ndonjëherë edhe pa kuptim me njëri tjetrin. Se mua më duk çik si super i trashur kjo zënka që pati Laerti me Rozanën sot, edhe nuk e di pse unë e shikoj nga një këndvështrim tjetër sikur Rozana e do. Nuk është i trashëm se Rozana ja tha troç, tim ke thonë 2 javë para bikut që jam i lidh. Pra ja hapi kartat në tavolinë dhe kjo është një arsye që Laerti vllash 50 vjeç, normalisht me pak inteligjencë, me pak tuda kishte prish menën bonus, po fakti që ai nuk këmbgul tregon vlla që nuk e ka ndjenja dhe ka me vërtet ndoshta dike jashtë. Ai ja tha troç. Ndoshta e kanë lënë me njëri tjetrin me syre ata o Meridian, Valbona me Laertin, sepse ndoshta si çift nuk mund të shkojnë. E di pse tu ke të drejtë se Valbona është nga ato tipat inteligjentë që të kupton me shikim direkt. Mase për të kuptuar se kupton apo nga që kupton atë ngurimin e Laert ndonjëherë thotë që hajde të riqe mos e kucë dhe unë se besoj se Valbona ka në 1% të madh për Laertin, po. E di çam bëri shumë përshtypje mua, që në momentin që mori Valbona fjalën që i tha Ledioni Valbona fjala është e jotja, Laerti e pa kështu sikur, bo, inshallah stop në gjë kjo tani, e kupton, kështu që po du më jap disa përgjigje disa komentuesve këto. Fillimisht atëre, njerëz pritje le kërkoj ndjes. Faleminderit. Edhe unë ju kërkoj ndjes, jeni që të gjithë offside, gjithsesi unë ju dëgjova. Rozana e ka fitu këtë lojë për gjithë komentuesit. Ta dini se jo shpatën, po çdo njeri aty brenda kush është me Rozanën s'ka për të hongër dot. Duket shumë qartë, rrethi po ngushtohet dhe ajo nuk po i jep asnjërit as gjest, as Eglit. Ajo po përdor si gjestin, si dhe Eglin, po i përdor, po i ka fut kështu si rreth edhe po i rrotullon, e ke parasysh. Pikërisht vetëm për lojën e vet. Me Laertin, Laerti është një filozof. Laerti mund të marrë me Rozanën, po Laerti nuk ka pas finalen. Njerëz dashur, unë jam rrugëve dhe faleminderit për fjalën që më dhat, unë do futem radhës që vjem me pak më qetësi. Po prit pra o zotri. O zotri, po prit pra se o Liamo se ma bone Rozanën, a do ta them në dy fjalë. Si Rozana i tregoj kujdo. Kujt i tregoj? Dëgjoj, nëse ka lëta, Liamo i merr fjalën, jo gjest të jetë, jo ti, jo unë, po ajo ja merr fjalën nga goja. Ajo është bërë një kuçetër aty brenda. S'keni parë shpatën e asaj akoma. E ke ballë gimin që dele vërtet ke semafori, ja merr fjalën gjithë kur vërtet që do më mor lek, po ç'do thot gjëra zjuta? Unë e du me besu diçka tjetër Meridian. Lojtar që los me loj, me ndjenjat, me gjitha është gjesti. Promotion që ka dhe e bo me fol me vete. Sa herë ka shpërfytyrur sot Gjomu, mjafton shofësh debatin që bën gjesti dhe debatin që bën Rozana. Kush e ngre zërin, kush e lëre dhe kush përfytyrohet në fytyrë. Kjo tregon shumë, Oliam, kjo tregon shumë se njeriu shumë e thjeshtë, nuk e di a e shihni ju apo jo, a e ka mund gabim, se mund ta kem dhe unë gabim. Po kushdo me këtë do që flet, si me Laertin, si me Eglin, si me Gjestin, Rozana dominon. Dhe mua ajo më intereson. Ajo që jam dakord, jam shumë dakord. O arbëri sekond, jam shumë dakord me Liamin, dominon në ngritjen e zërit dhe në lërima me gishta në vesh, jam dakord. Në argument, fakti që vërtet edhe ngrit zonin nuk ta forcon argumentin. Argumenti mundet më shpreh decisivisht, më shpreh edhe me zot ult në çfarë ki argumente. Për çka e vlerësoj Eglin edhe kum vlerësuar gjatë gjithë këtij rrugtimi, është në momentin që ajo është e ftoftë mendje edhe flet me argumente edhe me logjik, me vi logjike. Nuk vërtet, si në rastin paraprakesh që ke, debati o diskutimi me Gjestin, nuk i nevoj me bërtit mi dëshmu tjetër që ti e ki të drejt.
Absolutisht që kjo nuk duhet me ndodh, Rozana këtë kartë e përdor. Nuk I dëgjon tjertë edhe ka një sindrom. Rozana e ka një sindrom që se ka si banor aty mbrapa. Nuk them gjesti, nuk them Laerti, nuk them ky, nuk them ajo. Unë mbaj mend që po ta them. Jam plotësisht I vetëdijshëm çfarë po them. E ka një sindrom Rozana Radi që se ka si banor aty brenda. Ajo nuk dëgjon për me reflektu dhe me kthy përgjigje normale, ajo e ka idenë qysh me ja përgjigjen, po jo çka po thot. Ajo mendon se ka Arbër, ajo nuk e ka idenë qysh me dhon përgjigje, ajo ka idenë qysh mushu zëri dhe e vërteta tjetrit. Sepse Rozanën me 2-3 gjë, Rozani mjafton ti tjetër po deri tash. Pikërisht Oliamo Amone, tash Oliam kur Duke salut për korrektesë Liam. Gjeni pozicion të mirë, se po krijon mikrofoni. Oliam, e di, ja do iki. Po më mirë, ku jemi diskutuar tash për momentin. Unë kam diçka për të thënë, domethënë deri në një farë pikë bie dakord me Liamin për sa I përket Rozanës, po është diçka që e tha Laerti, tha të kundërtën e kësaj që do të them unë. Ajo që kam vënë re unë gjithmonë që Rozana aty brenda nuk po bën asnjë mik dhe Rozana nuk kursen asnjë person aty brenda. Domethënë që ajo I konsideron që të gjithë lojtar. Po ç'a biku shifin se më hoqë trul mos. Si më Laerti na kishte mik. Gjestin për lojën, Gjestin na kishte mik. Mos flasim na kishte. Edhe mua m'pëlqen Gjesti. Arbitri pëlqen. Disa valla aty thua me shpejtësi e sipër e zemra, e kupton, ata nuk t'ju kuptoj, Oliamo që t'ju kuptoj, ju I nigjoni atë që thoni apo vetëm rrkos. Unë zemrat e mia. Unë jam fanci këtij këtu. Ore, edhe fanci vagonit jam. Meridian, mos dini të shtunave ndarke, por rini shihni live se kur dini shtunave abuzoni me alkoolin. Rini edhe në shtëpi Unë jam Ramazan. Unë jam Ramazan edhe nuk kim alkool. Pjesën tjetër do më shohësh çik me alkool. Liam, për te I kësaj, duhet me tregu, unë e kuptoj Rozana Radin saktë dhe drejt. Ajo e ka dhe synon me fitu këtë Big Brother, të e ditë frigën e madhe që Gjesti është akteri kryesor që mundet me sfidu dhe ka për ta fitu këtë loj. Andaj, ajo mundohet me pas, gjatë ditës me pas Gjestin, afer me fitu për jena, ka kujdes shumë me Gjestin, mës me sulmu se e din që mundet me dalë keqë dhe me ju këthy më rapsh kjo kartë, kështu që për pjesën tjerëve banorve, Rozana nuk I konsideron as lojtar. Ajo lojën direkt. Jo, Rozana I konsideron që gjithë lojtarë atje. Prandaj e bën shumë të fortë. Laertit, nuk e shes si konkurrencë direkt Laertin. Ajo frikën më të madhe ka Gjestin, se ajo del përmes Gjestit del në prime. Edhe merr këtë hapësirë. Se e din që Gjesti 24 orë gjatë ditës është aktiv, Rozana nuk e ka tempo në dinamikën e Gjestit. Për me kon aktuale gjithkohës. Ajo mundohet me shfrytzu primin, me marr disa minuta, me ulërit, me bërtit, për me qenë aktuale. Çdo është dallimi mes Gjestit edhe Rozanës. Unë nuk mendoj realisht se Rozana e ka frikë Gjestin. Unë mendoj që ajo e përdor për të dalë ato te ajo e veta, për të bërë ato bërtitjet, për të bërë gjithë ato gjërat. Unë këtë javë me thënë të drejtin ju e dini shumë mirë. Unë këtë javë mua Gjestin më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë me thënë të drejtën, ë. Është çuditshme dhe nuk e di do. Shikoj Meridiani do qesim aty direkt. Jo, ata bëjnë pyetje like. Alla. Çfarë quan frikë ti vëlla? Në loj, frikë në loj. Po si se ka frikë në loj ndërkohë që mundohet gjatë gjithë kohës ti përdori lidhjen e eglit. Absolutisht nuk është domosdoshmërisht frikë ajo, është shfrytëzim. Jo, like, sepse ajo di shumë mirë që ajo çfarë I djeg më shumë Gjestit në këtë rrugtim është pikërisht raporti që ka pas me eglin. Dhe si Rozana di shumë mirë si mund ta nxjerrë nga vetja këtë dhe bën po këtë gjë. Pra, po mos më duket sikur Rozana ka njëri frikë aty brenda. Ajo thjesht e përdor atë, e kupton që vetëm mos ta lëri Gjestin të ikë 2 hapa para, e kupton? Se nga 54 e vetmja që po merret me lidhjen Gjesti dhe Egli është Rozana. Pse? Pse ajo e ka kap linjën. Ajo po merret. Ajo e ka kap. Oliamo, ajo e ka kap që ky lojtar I fortë te vetëm pikë dobët që ka është pikërisht kjo lidhja që ka kriju me Eglin. Dhe si mund ta bëjmë këtë lojtarin e fortë që e shoh problem për të arrit unë tek trofeu, të mundohem nga gjitha mënyra që në publik ta nxjerr keq, që publik ta nxjerr ky koncepti asaj loja ajo është. Po prit, se ju të dy poshtë thatë që nuk e ka frikë.
Edhe është lojtare e fortë, tash ndaj Elenin. Jo, nuk e. E ka frikë apo se ka Unë nuk frikë? mendoj se është frikë, unë mendoj se është fuqi që ajo e përdor për ta nxjerrë këtë gjë, për të nxjerrë në pa veten, jo. Nuk e di a keni vënë re, Gerta Gizhari, ka ja 2 prajma që ajo është e vdekun. Jo, zëri e ka nga. Nuk flet do Arbër, nuk flet do. Uljan, se filloj. Do të thonë Gerta është shu. Arbër, real life-in. Real life. Mos harroni, Ruaj. Blaster Way, vagon underline order. Credo Pikale. Credo Pikale, vagon. Po mos më ndërprit se po ma u pillin. Edhe njerë, Credo Pikale, Help, Blaster Way Clinic, edhe vagon underline order. Love you guys. Faleminderit shumë.